U bëko që tezat e influencës ruse në rajonin e Ballkanit kanë marrë zë, ndërreshta përmendej shpesh edhe Shqipëria. Por sot, kur shqetësimi artikulohet edhe nga shërbimi informativ shtetëror, na jep të drejtën ta shohim edhe si alarm dhe rrezik real. Megjithatë, do ta diskutojmë këtë pikë me diplomatin e nderuar, profesor Lisen Bashkurtin, i cili është bashkuar me ne në studio. Zoti Bashkurti, mirëdita dhe mirë se vini. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Në dieni dhe njohuri të mira të Kurbës me ulje ngritjet për këtë dyshim, për tentakulat e shtrira të Rusisë në rajonin e Ballkanit dhe tashmë flitet edhe për Shqipërinë, ndërkohë që kësaj teze po jep zë shërbimi informativ shtetëror dhe kryeministri i vendit. A i besoni ju kësaj teorie? Pa dyshim, tani më nuk përbën ndonjë të re, as për politikën, as për diplomacinë dhe media dhe opinionin publik, përpjekja e Rusisë për të rritur prezencën dhe zgjeruar ndikimin e vet në Ballkanin Perëndimor. Kjo tashmë është provuar edhe me fakte nga zhvillimet e vjetëve të fundit në Malin e Zi, në Maqedoni, në Serbi, në disa dukuri dhe simptoma në Kosovë, por edhe në vendet tjera, përfshirë edhe Shqipërinë. Tendenca për të rritur prezencën dhe ndikimin në jetën politike të vendeve nga Rusia është vërejtur edhe në vendet e Bashkimit Evropian, në mënyrë të veçantë në Brexitin, në ngritjen e lëvizjeve nacionaliste, fobiste, euroskeptike, populiste. Sikundër ka një zgjerje të opinionit publik dhe mediatik, por edhe atij politik në Shtetet Bashkuara të Amerikës për tentativën prezente të Rusisë për të ndikuar në zgjedhjet presidenciale. Pra shqetësimi nuk është i përqendruar vetëm në Ballkan, nuk është i përqendruar në Europë, por shkon edhe drejt Shteteve të Bashkuara. Megjithatë, kur flasim për vendin, është thënë tashmë se instrumentat janë të sofistikuara dhe fushat ku Rusia po tenton të shtrijë ndikimin. Flasim për bursat e studentëve shqiptar, të cilët duket se kanë ardhur në rritje sipas evidencave. Baza e NATO-s në Kuçov, që mendohet se është një tjetër element influence, dhe nga ana tjetër edhe veprimtaria ambasadës ruse në Tiranë, e cila është vënë në dyshim. Si e shihni ju këto tre pika të cilat ndoshta po instrumentalizohen? Po në përgjithësi vret që përpjekja e ngritur e Rusisë për të rritur prezencën dhe ndikimin në vendet e Ballkanit Perëndimor shfrytëzon së pari ato që janë pikat më të dobta të shoqërive, të sistemit politik dhe të qeverisë së këtyre vendeve. Është provuar më së shumti që fenomene të tilla siç është korrupsioni i zyrtarëve të lartë, krimi i organizuar, kompleksja e politikës me krimin ose krimi i strukturave mafioze që përkeqësojnë qeverisjen e vendit, janë mekanizma që e lehtësojnë shumë rritjen e prezencës së ndikimit të rus në Ballkanin Perëndimor. Sikundër janë edhe elementë të tjerë që kanë të bëjnë me përpjekjen për ta destabilizuar, sidomos në momente të rëndësishme kur këto vende bëjnë hapa para drejt integrimit evropian dhe euroatlantik. Çka do të thotë është pjesë e strategjisë së Rusisë që të dobësojë sistemet të qeverisë në vendet e Ballkanit, të shmang nga një sistem demokratik bazuar në rendin ligjor, në qeverisjen e mirë, në ekonominë e tregut të orientuar mirë dhe në orientimet europiane, dhe nga ana tjetër për të shfrytzuar ato që quhen pikat e dobta të këtyre vendeve, siç është korrupsioni, krimi i organizuar, përpjekjet destabilizuese dhe për të krijuar pengesa subjektive ose objektive në procesin e integrimit të këtyre vendeve. Këtu bëjnë pjesë edhe element që vreni ju, natyrisht që sot jetojmë periudhë tjetër, nuk jemi më në rendin e luftës së ftohtë, as të para luftës së dytë botërore, që kishim bënë me gjeopolitikën, strategjinë staliniste ose atë luftës së ftohtë. Kjo është një periudhë kur luftrat janë bërë më asimetrike, nuk kemi më të bëjmë me luftra dhe përpjekje për të realizuar prezencën dhe hegemoninë me mjete konvencionale. Sot përdoren element të sofistikuar, se i tillë është vetë sistemi, në mënyrë të veçantë përdoren këto mekanizmat të cilët ndikojnë sidomos mbi elitat, siç është rasti për shembull përpjekjes së studentëve që nuk kanë prova për ta thënë, po meqense përflitet, ndikimi përmes elementeve të kapur dhe të korruptuar që janë shumë prezent në rajonin tonë dhe në vendin tonë, shfrytëzimi i mekanizmave të dobësimit të shtetit ligjor, të ekonomisë informale, të pastrimit parave, të radikalizmit të dhunshëm, të fanatizimit fetar, janë shumë të konveniente, janë shumë të mbara të gjitha ato mekanizma që janë përkundër demokracisë, kundër qeverisjes mirë, kundër ekonomisë formale të tregut dhe kundër integrimit evropian, i konvenojnë jashtëzakonisht shumë lehtësimit procesit
të zgjerimit prezencës dhe të rritjes influencës ruse në Ballkan. Të gjitha këto element janë informacionet të cilat kanë rredhur në fakt nga raporti i Shërbimit Informativ Shtetëror dhe si të tilla duhet i lexojmë seriozisht. Megjithatë, e pyetur mbi këtë kuriozitet, mbi këto teza, Moska pretendon gjithmonë dhe thotë se këto janë disa konflikte artificiale të cilat i provokon zakonisht perëndimi dhe shubat. I tillë qëndrim ka qenë edhe ai ambasadorit Karpushin që besoj e keni ndjekur me vëmendje. Thoshte se ndikimi është një term me cilin abuzohet zakonisht për Ballkanin dhe për Shqipërinë, ndikimi do të shtrihet kulturor, ekonomik në shkëmbim mes vendeve. Mendoj se ky nuk është një argument i tërësisht i provuar i diplomacisë ruse. Rusia tashmë ka treguar me prova, ka treguar me fakte që është në një proces zgjerimit të ekspansionit të saj, të rritjes prezencës fizike dhe hegemoniste. Më së shumti ka treguar në zonat përreth, duke përfshirë edhe Gjeorgjinë dhe Moldavinë, mënyrë të veçantë me konfliktin që u sajua në Ukrainën lindore, me çarjen e Ukrainës në pro dhe kontra perëndimit, me aneksimin e Krimes dhe me hedhjen e disa tezave konkrete në rajonin e Ballkanit për shkëmbimin e territoreve, zhvendosjen e një aksion që duket se është përshkallëzuar nga 2014 me aneksimin e gadishullit të Krimes. Po, janë domethënë natyrisht historia e Krimes është historia e aneksimit permanent nga ana e Rusisë. Aneksimi i parë është bërë në fund të shekullit 18, aneksimi i dytë është bërë 1853-56, aneksimi i tretë është bërë 1877-78, aneksimi i katërt është bërë në 1921 dhe është pastaj sankcionuar. Për arsye se është zonë shumë strategjike dhe Rusia nuk mund të bëjë asnjë hap përpara për avancimin në prezencën dhe në hegemoninë e saj pa dalë në detet e ngrohta, përmes detit zi del në Bosfor, në Dardanelle dhe në detin Mesdhej, që siguron lundrimet e lira, por edhe ekspansionin ushtarak detar, ndërsa përmes detit zi del edhe në Danub dhe në vendet e Ballkanit. Ka shfrytzuar këto dy rrugë. Pra, është pozicionimi strategjik. Është pozicionim strategjik dhe fakti që e ka aneksuar Ukrainën duke shkelur tërësisht me të dy këmbët të drejtën ndërkombëtare për respektimin e pavarësisë, sovranitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës, është një fakt konkret, një provë konkrete që Rusia për të realizuar zgjerimin hegemonik të saj edhe shkel të drejtën ndërkombëtare dhe parimet ndërkombëtare. Madje shkel edhe ato marrëveshje siç është memorandumi i Budapestit, që të cilin vetë e ka firmosur për respektimin e pavarësisë, sovranitetit dhe sigurisë të Ukrainës. Pra, profesor, duke i parë dhe analizuar të tilla argumentet, na lejohet të aludojmë për orekse ekspansioniste të Rusisë? Padyshim. Ajo që ndodhi në Malin e Zi ishte një përpjekje publike zyrtare për të realizuar grushtin e shtetit. Kriza në Maqedoni të zgjatur është provuar tërësisht që lidhjet e ngushta të VMRO-s dhe të Gruevskit, por edhe të presidentit Ivanov me politika dhe interesat ruse. Dalja haptazi publike e Rusisë për të penguar zgjerimin e NATO-s dhe akuzat që ka bërë ndaj perëndimit si element që po synon destabilitetin në rajonit. Dhe kohët e fundit janë edhe në mënyrë shpeshherë janë konspirative, por tashmë kanë dalë edhe në publik përpjekjet e Rusisë për të vënë në dyshim statusin e Kosovës përmes tentativës për ndryshimin e kufive, që në fakt do të thotë shkelje e parimet të pavarësisë, sovranitetit, rrezikimin e dyshimit të ekzistencës disa shteteve në rajonin tonë, rrezikimin e kërcënimin e paqes së stabilitetit të rajonit të vendosur me kaq mund, por edhe shkeljen parimeve themelore të ndërtimit shtete multietnike demokratike në tërë Europën. Pra me një lëvizje të vogël në rastin e ndryshimit territorial midis Kosovës dhe Serbisë, Serbia bashkë me Rusinë tentojnë të krijojë një precedent me pasoja rrezikshmëri të lartë për gjithë kontinentin. Duke tentuar të dalim jashtë konspiracioneve, në qoftë se për vendet e rajonit tashmë kemi një copës konkrete kur i referohemi ndikimit rus, cili është rreziku real, ajo që mund ta kërcënojë Shqipërinë? Mendoj se shtetet e dopta, demokracitë jo funksionale, qeverisja e keqe dhe përpjekjet destabilizuese të herpashershme janë mekanizmat kryesor që krijojnë hapësira përpjekjes së Rusisë për të zgjeruar prezencën dhe hegemonizmin. Duhet pranojmë që neve vazhdojmë të mos jemi shtet i konsoliduar dhe demokraci funksionale. Sot dëgjova sërish liderin e opozitës që lind nevoja për të bërë prapë ndryshime kushtetuese. Le të kujtojmë që kushtetuta amerikane ka mbi 200 vjet që qëndron stabilitetit të saj. Ne kemi ndryshuar kushtetutën rreth 14 herë brenda 70 vjetëve shtet, që të thotë brenda 7-8 vjetësh i takon një mesatare ndryshimit kushtetues. Kushtetuta është ligj themelor, pra është ligji i themelit. Çfarë do ndodhte me një godinë në qoftë se çdo 10 vjet ne tentonim të ndryshonim themelin e një banese, pa dyshim që ajo do kolapsonte përballë çdo krize. Dhe kjo do të thotë që ne vazhdojmë të jemi vend i destabilizuar nga pikpamja
kushtetuese, institucionale, kemi probleme me qeverisjen e mirë, për sa kohë korrupsioni, kultura mos ndëshkimit zyrtarëve të lartë, kemi dukuri serioze siç është lidhja politikës me krimin ose cënimi i të drejtës së votës dhe i respektit të vullnetit të qytetarëve për zgjedhje në mënyrë të lirë të ndeshme institucionet e veta, janë të gjithë mekanizmat që krijojnë plasaritje, të cilat krijojnë mundësi shumë të lehta penetrimit prezencës dhe hegemonisë ruse. Zoti Bashkurti, a mund ta quajmë vërtet koincidencë që sa herë trazohen ujërat e brendshëm të politikës së brendshme shqiptare, atëherë shtohen edhe zërat për shtimin e influencës ruse? Jo çdo gjë është e provuar, lypet të jemi shumë serioz kur është fjala për të mbajtur qëndrime, për të bërë deklarime, ndërmarrë veprime në marrëdhënie ndërkombëtare. Rusia është shtet i madh, është fuqi globale, është globale territorialisht, se ka 1/5 në territoret të botës, është globale si fuqi ushtarake, është fuqi bërthamore, është globale se merr pjesë në Këshillin e Sigurimit, që është organi kryesor vendimar si paqes së sigurisë në botë, është globale edhe për arsye të lidhjeve tradicionale ndikimit që kanë sistemin politik ndërkombëtar. Si e tillë ajo ka interesa globale, ka interesa për zgjeru prezencën e saj, por problemi themelor është që Rusia ka ndërtuar vetvete një demokraci hibride, një demokraci që tani ka marrë epitetimin putiniste, kompleksja dhe centralizimi i pushteteve është karakteristike e Rusisë, mos shkputja dhe mos balancimi i pushteteve është gjithashtu karakteristik, pleksja serioze e politikës me oligarkët ekonomik dhe me ekonominë informale, si dhe përdorimi i mekanizmave të tjerë që bëjnë në tërësinë e vet ta shndrojnë në sistemin rus, një sistem putinist, pra një sistem mix ku autoritarizmi me disa element të pluralizmit, centralizimi i pushtetit me disa element të liberalizmit, kontrolli nga lart poshtë me disa përpjekje për demokraci nga poshtë lart, bashkëjetojnë në një model i cili është krejt i ndryshëm nga ai që ndërton vendet e Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Rusia, profesor, pa diskutim që është një potencial i jashtëzakonshëm dhe këtë nuk e vëmë në dyshim, por kjo është një frikë reale e autoriteteve shqiptare apo po përdorim këto elemente shumë të diskutueshëm në një situatë si kjo? Mendoj se janë të dyja, pra ka një bazë reale shqetësimi për rritjen e prezencës dhe të hegemonisë ruse dhe përpjekja për të instaluar një model hibrid putinist në demokracitë perëndimore, çka do të thotë një tendencë për t'i larguar nga modeli euroatlantik, sistemi politik, juridik dhe ekonomik të këtyre vendeve, por pajtohem me ju që ka edhe përpjekje abuzive për të arsyetuar shpeshherë krizat, pa aftësia për të gjetur shkaqet themelore të brendshme, tenton me kriju shkaqe nga jashtë, ose dështimi i brendshëm nga ndonjëherë përpiqet të arsyetohet me përpjekje për destabilitet nga jashtë. Në rastin e krizës tonë konkrete mund të ketë ndikime edhe prania dhe hegemonia në fuqie me interesa jo euroatlantike, por ajo që është kryesore, gjykoj unë, duke analizuar elementet e krizës, komponentet edhe mënyrën se si po shpaloset kriza, ajo është në radhë parë krize brendshme shqiptare, është krizë faktorit politik, krizë faktorit institucional, është krizë demokracisë dhe qeverisjes, është krizë mungesë rritjes së mosbesimit të qytetarëve. Dhe ndoshta vështirë e kamuflueshme, profesor. Për mua është vështirë e kamuflueshme dhe vështirë shumë shpeshherë dhe pa besueshme për të arsyetuar me ndikime nga jashtë. Unë ju falenderoj që ishit sot në studio. Faleminderit shumë juve.